Për fat të keq, pak në ajse e kam ndjekur në çështje. Po? Ajse kam parë edhe nga dosje që kam italianët. Kam qenë në Vlorë, në më thënë sot në gjithë kam marrë nga Vlora, për parë dhe qa po ndodhë ati në teren. Kam për shtypin që prokuroria për krimet të rënda ka humbur një shans të shkëlqyer për të kryer një hetim i cili mund shkonte shumë lart, shumë lart se Sajmir Tahiri. Më lart se Sajmir Tahiri? Duke sabotuar për mendimin tim qartazi hetim. Kush është më lart se Sajmir Tahiri? Si e ka sabotuar hetimin? Si e ka sabotuar? Së pari, është referuar çështja datën 17 tetor dhe datën 19. 48 orë mbrapa i ka shkuar Kuvendit të Shqipërisë. Tu kam procedurën originale që është për rastin Doshi Froku. Prokurori, kjo ka firmë prokurorit përgjithshëm, Adret Iglalla. Ktu procedimi është regjistruar në datën 3 mars 2015. Dhe ka shkuar për vetëm në datën 20. Vetëm në datën 20 mars e ka çuar prokurori dhe ka çuar 8 faqe, jo 4 siç kanë thënë. Së pari, ka qenë kjo shumë më e dokumentuar, të bëjmë si volum. Së dyti, këtu ka qenë vetëm një akuzë kallëzimi rrem. Kanonsi për deklarima dëshmi për kthim të rrem, deklaratë rrem e para prokurorit. Pra ka qenë një akuzë fare minimale. Dhe në atë rast ju hoq mandati që shkon në burg ata. Të dy. Po. Dy deputetë të Kuvendit të Shqipërisë është hera e parë dhe shkon për një akuzë krahasuar me këtë që është fare qesharake. Po. Pra, nëse është vendosur ky standard rreth më parë, atëherë për mendimin tim, pavarësisht defekteve që ka prokuroria, edhe në rastin konkret, duhet i lië gjykatës vendosë nëse duhet arrestuar apo jo Sajmir Tahiri. Po. Por, ku çalon